Të mërkurën, përsëri thirrin bledhjen e qeverisë. Kryeministri në fjalën hyrëse foli për blerjen e objekteve të ambasadave në Itali, Turqi e Kanada, si dhe pjesëmarrjen në procesin e Berlinit, ku edhe kanë nënshkruar marrëveshje të reja. Tutje Kurti përmendi edhe ndryshimet që janë duke u bërë në Telekomin e Kosovës. Duke e mbështetur me kredi, operatorin publik e nxorrëm nga humnera dhe po e udhëheqim drejt zhvillimit. Telekomi i Kosovës, në partneritet me gigantet e teknologjisë nga Suedia dhe Kroacia, po i modernizon shërbimet e telefonisë mobile 4G dhe 5G në tërë vendin tonë. Në këndbledhje me 11.4 rendit të ditës, u votua projekt ligji për Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave. Pas mbledhjes në konferencë për media dolën dy ministrat, Elbert Krasniqi nga MAAPL-ja dhe Libor Naliu i Ministrisë së Mjedisit të Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës. Krasniqi u pyet për çështjen e hapjes së urës mbylumin Iber. Se nuk ka asnjë arsye që kjo urë të vazhdet jetë mbyllur, së paku jo në aspektin e komunikimit të komuniteteve në këto dy pjesë të qytetit, tashmë qytetarët nga veriu kalojnë në pjesën jugore dhe ata nga jugu kalojnë në pjesën veriore dhe situata është e qetë, situata është e kontrolluar, situata është në atë formë që hapja edhe urës mbi Ibër nuk do të kishte asnjë ndikim. I pyetur nga TVN për dy drejtori të strukturave paralele serbe që po operojnë në veri të Mitrovicës, për të cilat raportoi televizioni ekskluzivisht, ai tha se do të merren masa. Nuk kam çka të shtoj poshtë që nuk ka në Kosovë hapësirë për asnjë institucion paralel të shtetit. Ato do të mbyllen që të gjitha. E ministri Libor Naliu u pyet për raportimet që prokuroria speciale ka nisur hetimet ndaj tij për rastin e faljes së borxheve ndaj ambalazhuesve. Kam ndonjë informacion zyrtar në lidhje me zgjerimin e hetimeve, është informacion që ka dalë nga mediat dhe potencialisht nga ai informacion që kam, un po konsideroj që mbase mund të jem pjesë e hetimit, por zyrtarisht nuk jam. Aliu ka folur edhe për aksionet e ndërmarra këtë vend në mbrojtje të mjedisit, për çështjen e autostradës së Gjilanit dhe rrugën për Gjakov. Aliu ka thënë se janë projekte me probleme, por sipas tij ka një progres të madh.